Ja, det, das, das. Jeg ikke slo. Kalt av det, Allah. Përshëndet, jeg përket juve, jena rikëty me një video të radhës ku e pat se më kar një dhurat për në Gjermani. Ma kishu Angela Merkeli edhe kishton për vitin e ri e ki një rot mikrofon. Po fara Angela, bar nolin e kam këto, be. Para! Kërë jeni ti pladra! Ale, këtë shikoj e më këtë qëtë, se së di. Bukuroshi, maj miri dhe i maj respektuari Suja. Këtë që e kamerën ka këta se... Po, edhe këto e nga me ekzone dhe... What up, dhe? Kalor këto, pi Prishtine, kurse ki kar pipeje. Pipeje. I kena dosta. Ora, te të gjys, Arnoli Amuni kanë 12, dhe më thonë, drejkës. Nis në e bomi, maksimum një e gjys në shkup jam para gjysore kardë, dhe më thonë, te të gjys në 8 kardë. Edhe Amuni që të mështetetu. Që të me shqit me shërtit, dhe më thonë, për shkup, natën. Me ka të nga të bovën. Po me që ajo ka me që... Në te të ora, më gjekin... Në nga të bovën, natën, tuftesh. Dolin në rrupësha. Jena të shku me shërtit, me safirin, se... Po. Jena dini se ne shkupit e kena zemrën e mo dhe i pres në me safir, që shtu i qena restoranta dhe ishina vet me pagujt këto. Në e ndryshoj qerën e... Ava njerë po ta falimderit publikisht para zdi sa mi vetave. Para tim qatrës. Që ma ka pru rodin, falimderit që t'u shtofshin pare, t'u bopsh milioner, gjysat me jetë mu, së so problemi, a bojna t'i qish, hajde loq. Hajde shpejna. Ju gjë qarqi, ha? Jo, kodaj, se jene s'kina dalë, më thonë, ta shkina t'u i në qarqi. Kina dalë, ta shkina dhe me shku... A po kini qef njerë me shku më mërë buka me shëti. Po të dush. Jo, si shqiptau një 3 dhe më më. Arnoli, Amuli, s'ku më mërë 4 dhe të buk, veç më ardhë në shku më mërë, dhe me thonë, kanë mi më shu fort, sa. Gozja fort. Ej, për ima, për do një... Racunin dojnë e me shu më pej. Ka? Racunin dojnë e me shu më pej. A për do një e me shëti dhe më mërë. Që shtu të në zama, jo? Oke, hajde e shokë. Dërojnë edhe 5 minuta. Jam t'ja shëtit pak qendrën, shkupin, se... Shkupin. Nxerëm ja boni pak, qito, shëtito. Natën, dit me... Hajtë më zemë ajtë zdo, se shkum njerës në Turki, une në Naseri dhe Alia, ta shumë e kum lujt basket në Turki 3 vjetë, edhe di venin pak. Venin, po. Edhe në Istanbul, edhe i di do të qytete, senet, i di, edhe... Nga qoj me një vend Alia ku unë atë vendin e disha. Okej. Edhe... Unë e tham, ollë e tham, po e di me këtë vendin, shkam ki bru këto. Pa. Po unë për të merën tërë, a moni, pak të nxerit, të të shëtiti pak, a moni. Edhe me të nxerit, edhe me fol. Pa. E par unë Alia, ka marrë mu përdojnë, ajde. A shëtiti, për të rëgji. Vendin që i kënë gjo. Pa për shtipje ke për shkupin. Shtu si ven i mirë, apo ta shohë një shak i me mëndon me hongër. Po që ki me mëndon me hongër? Që ka këtu ushim? Po, e shohëmi, jo. Ushim tradicional. A do fruta deti apo këtu ushim? Që shduhë, një kira... Krokodilla, ka? Karkaleca. Ja, i vish krokodilla onë. Hajde me qërë, si ti lidhi 3 fjallë, 3 fjallë, lidhi 3 fjallë, hajde. Dhe mësum, që dhe të rejnë këtë para Arnoli. Wow! Asë të shpija. Asë të shpija. E kam të familjari. E di? Ma bre, asë të shpija. Asë të shpija. Asë të shpija. U të të la. U të. Edhe. Tani, jena të ke shku.
Po, është të shpia, është të ma filma, e të... Preve se se ka shluki. Ale të shpia. E ku shluar i vetë. Prej se telefoni. Aha, telefoni, si mi cikru në telefoni i shpia. Ati, asë që jo konë me... Ma si në vëllohë. A i të një A? Pa, full, vëjtoni. Hes të shpia. I rëzikë shumë, të ujtë e mordë, da? Ej, ra të shku, ma më mërë buksë që 4 satë ka njësë me kanë zuqë atë mame. Si kujtonë pjallë. Nuk e di ju pjesa e tim teatrës. Se sa e kini po Eleodin Musafen, po se nuk e di një, sa është i gjatë. Pune nuk e di që është mune një meti me hinë mes këtëve. Shumë rëzik. Ka qëmë? Rëzik. Ej, tekmene, ton kja arush. Ton kja arush me hinë këtë dhe problem. I dhash me hongër, po. I dhash me hongër. Kina hongë veç mune me papi barku. Hajt, t'i kalëzështi, hajt, kalëzështi. A t'ka pëllqy ushqimi. Amo, dollëm pulle, apet. Surpriza ma e mirë që u konë. Kishta pulle. Na, bënëm porësi. Hej. Edhe kamarier iki, edhe mas disa minuta, tha një dark speciale e keni, nga Eleodin Mustafa. Keni me po një pjesë videos kushirë. E kam pa, më duke të se po. Lësë që e kam pa, do flaka na dollën. Dullo të mundzejnë to, si dishin nga qka është ajo. Minoma, far roki, far krokodili, a qka kja ajo. Ka shumë mirë. Vështë pas bo mirë, lo qko, edhe... Barki mu ka fry. Mos tjetë, do më tonë kjo, hera e fundës që kini ardhen. Pa, mos tjetë e hera e fundës. Që ju e tine se ne... Mos harën e kitë anot. Por zinësi unë e Kosovën e du shumë, po... Ti edhe njerë ma shumë duhe. Falën diri shumë. Këtë zanat mësa arroni. Këtë të ditë, se më këshirë në shtrejnë. Këtë zanat mësa arroni, na doke një sëra për të vimë. Kur të kini qef, Lohës? Kur të kini qef? Veç... Kur të derën qele kini? Për ushqim! Për ushqim? Derën qele kini. Derën qele kini. Se shkojnë e hojnë edhe kërën mërkelin? Po po, me mërkelin kështu dhe në tiri partë të jamoni. A ki nevojt për dru, shpimet bru? Thash edhe pak se s'ka kap a lajf të klima. Po, s'ka kap. A dhe me nëmë një minëzime që ndrurë? Jo, jo, me dru i kina. Me dru, ma forta? Me dru i kina se... Po dhez ma forta? Po, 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 po. Kur ta kap ajo flauka... Une sën flej pa e një atë zhurmën e shporeti. Kujama. E për të ta e Merkeli ma dhe pikën e dopto dhe mi shlon jo. 20 milion kubik dru. Që e ku ka e forë? Që e që rrë që s'ke ile? Ale, falë, në më tonë, në studion e këtu në live stream, kina orë, po e ko një tregim shumë të interesant. Po, shumë interesant. La datë, sot është, në më tonë, 28-ti, për 28-ti në datë atë ndodhë ki hiti, ngane. 12 muj, po. 12 muj. 2019. 2500. Edhe kështë që, abia është ma ima se Alaudini normal, se Alaudini është i vogër, i vockët. Po, me vjetë, po du me thonë. Edhe, kur shkojshmi me naseri me lujtë basket, vike, kështu më krefke, edhe ja bajke, a bia një metë, a banë edhe unë me ardhën me lujtë basket bodhë? I vockët, jemër mojë! Valonë që shkojshë oke, 2 metra njeri, nuk për t'i kërkonën. A bia një metë, a banë? Hup mërë edhe! Hup mërë edhe! Sa vetë i ki pasë atër? Sa vetë i këm pasë? Pa. Unë e sa vetë i këm pasë? Pasmejtë? Pa. E dhe me thonë, unë e këm mërtë, këm thonë a bja një metë. Pa. A mërë me lëjtë basketë. Pa. Të kërë i ki pasë të i pasmejtë? Pa. Unë atër e më këm futbaler. Po shko mërë e këshirë minalve, i kam ka pashkat me datën ku jam kam futbaler. Specialist. Jena lezërën, jena legoj. E ti po, thëj mos rej shumë se zbar. Kujime! Qire njerëzit 828 vejta ki këtu, 828 vejta të kanë zonë në rejnë. Kure si ki fjallë të vërëteta më shilegojen. Gjegjëra, të po, duna kur sjellët, kur... Munges argumentit! Munges argumentit! Ta, kit, ta! Shere, vej, shere! Reva se 300 denare kum blej bluzën, vej, vej! Reva se 5 euro kum blej bluzën, vej! Jo, vej, shtrejt, e pas ka mon, ka ki 3 dole bluzën, zbaj rronë! Shtrejt? Shtrejt? Mu duk lir? Jo, vej, shtrejt! 5 euro lir? Puhuja, unë njëm shtrejt! Shtrejt! 5 euro lir? Puhuja, unë njëm shtrejt! Shtrejt!
Ku humpi orka, qe orka? Unë se ku mblej 5 euro, këto. Shu se ti kujdes kur e prej, këtë duke se me ta marrë shpijen vaste. Gucci e kap. Gucci. Aba meni c. Allo. Ku je? Se ka po kur kështu komplet shkupi që ishtë duket edhe ora ka po dynë këtë orë mo s'kam ku ku me shku me nxerë mo shumë përveç se më vëndë nëse loqka nuk vend ditën po vend natën e kështu që natën para me qoj me këshirë me po këtë shkupi se që ishtë duket për ndryshë e shofer Arnoli është që është përshjet po më ndohëm edhe në bosën i këna lëmë mapa s'ka lidhe një bejti kërë me kokinë Printer, që shumë të aponasja. Dhe s'pitoj edhe i vëllat të vërë. Shumë të aponasja. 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 Ku të folje, të sëla ka me të folje? Sëla dush. Fortnite dance, përvnyk shumë. Ose jo, ajo, tajfu. Kino arra dhe pivon nëse u bo ora 30. 30. Të djel moshët. Janë të njësë, po me shku për shpe. Qa përse së besoni që? Në Kosovë. Kështu që vështë ti përshëndajt me edhe e nëllë edhe në vida. Nëllë. Përshjem, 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 pres, apet, më ardhën. Kërshjem, përshjem, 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 Kamermani më majtë qartë. Kala, se bukë. Majtë qartë, kamermani t'je mora. A, okej. Ej, hajë, shifë, bolo. Ej, fandere që kajtë, mama. Fandere, shumë fandere, Darko. Fandere të te, në ke pritë shumë mirë. Jubi shte, po krejtë komplet në keni pritë shumë mirë. Fandere shumë për juve. A, dhe, unë një presa. Në keni lënë ambel marë, apet. Dhe, unë një presa vet, lëshkë. Ose vi Gjermani, unë. Po, mirë se vjen, mirë se vjen. Gjermani, pej, ku tush. Ate në Prishtin, ma ofër e ki. A? Ma ofër e ki në Prishtin, ku për shkën këtë. Ti pritëm. Ti pritëm. Ku me të narkosin? Ku me të narkosin? Ti, ku bua. Ate. Okej, okay, edhe okay. Videoklip ishte kjo, shpresoj që ju ka pëlqy, e bënëm një vlog. Jena knos, që shë farmderit, Arnolit, Egzonit, edhe Narkos, nicknamin e kon Fortnite, i fort është Fortnite. Kena kalu shumë i valoj, po që djema ju presa apet më ardhe, ose ne më ardhe Kosovë, shala apet kaloj në qaste të mrekullueshme. Shifmi i përshëndet Suzha. Edhe Holka i përshëndet, shifmi video të tjera. Mos tani me bë like, subscribe ato e di që i bëni mo. Shifmi video të tjera. Se